Zonja e zotrin, ju përshëndes nga kjo hapësirë informative këtu në A2 CNN, ku ju ftoj të ndiqni. Opozita është e vendosur në aksionin e saj radikal për djegjen e mandateve. Vendimi është marrë në mbledhjen e Këshillit Kombëtar, ndërkohë kreu i Parlamentit Gramoz Ruçi deklaroi anullimin e seancës së kuvendit. Policia komunikoi masa të rrepta për të njëjtën. Protesta e radhës e opozitës dhe anullimi i seancës janë temat nxehta të orëve në vijim të politikës dhe për këto do të diskutojmë lidhje direkte me koleget Marcela Karapanço dhe Klementina Cenkollari. 28 vite më parë binte busti diktatorit duke i dhënë fund regjimit komunist në vend. Sot vendi ndodhet në një krizë tjetër politike. Opozita bën thirrje për ndryshim pushteti. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kërkon që marrëveshja e pajtimit me Serbinë të arrihet brenda këtij viti, pasi në të kundërt do të destabilizohet rajoni. Një sondazh i fundit tregoi se 30% e qytetarëve të Kosovës janë pro korrigjimit kufijve. Për këto dhe çështje të tjera do të kemi të ftuar në studion e Ditarit zëvendës kryeministrin e Kosovës Enver Hoxha. Rusia shpërson retorikën ndaj Shteteve të Bashkuara dhe nxit garën për armët. Putin kërcënon drejt për drejt Washingtonit: nëse dërgoni raketa bërthamore me rreze të mesme veprimin e Evropë, do t'ju sulmojmë. Politika shqiptare është në prag të një krize të paprecedent me Partinë Demokratike që ka radikalizuar veprimin e saj duke kërkuar djegjen e mandateve. Vendimi i Këshillit Kombëtar është që të gjithë deputetët e opozitës të dorëzojnë një për një mandatet e tyre përpara fillimit të seancës parlamentare të së njëjtës. Thirrjet e ndërkombëtarëve nëpërmjet deklaratave për shtyp një ditë më parë nuk e kanë lëkundur vendimin politik të opozitës, ashtu si kundër edhe pas takimit me ambasadorin Soreka. Aksionit të Partisë Demokratike janë bashkuar edhe aleatët. I vetmi që refuzoi ndërkohë është deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim Lefter Koka. Presioni opozitar i mbështetur me raundin e dytë të protestës ka shtyr kreun e kuvendit Gramoz Ruçi që të anullojë seancën e radhës së kuvendit. Një mënyrë kjo për të shmangur skenarët e amendsuar që flasin për dhunë të përsëritur si ajo e së shtunës së shkuar. Alarmi i policisë së shtetit flet për një ditë të ngarkuar si ajo që Tirana përjetoi fundjavën e shkuar. Koleget Marcela Karapanço dhe Klementina Cenkollari do të na përcjellin informacione për pikat më të rëndësishme të kësaj dite dhe çfarë pritet të ndodhë gjatë ditës së nesërme. Mirëmbrëma të dyja kolegeve. Flasim fillimisht me Klementina Cenkollarin që ndodhet në selinë e Partisë Demokratike. Klementina, vendimi i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike për të djegur mandatet ishte unanim dhe me sa u pa mori edhe mbështetjen e simpatizantëve që ishin jashtë selisë blu, apo jo? Por Arlind, organi më i rëndësishëm i Partisë Demokratike ka vullosur tashmë definitivisht vendimarrjen e opozitës së bashkuar që të gjithë deputetët e këtyre forcave politike të dorëzojnë mandatin e tyre, proces që deputetë Partisë Demokratike e kanë kryer menjëherë pas mbledhjes së Këshillit Kombëtar duke bërë aktin formal të dorëzimit të mandatit të deputetit që, siç thonë ata në kërkesën e tyre, vjen për shkak të situatës së paprecedent të krijuar në vend, për shkak të lidhjeve të qeverisë me krimin, mos funksionimit të shtetit të së drejtës, dhe në këto kushte ata kanë vendosur që t'i përgjigjen zgjidhjes që ofron opozita e bashkuar për krijimin e një qeverie teknike që i hap rrugë zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Natyrisht që për shkak të qëndrimit që janë jashtë vendit, pra disa deputetë Partisë Demokratike për shkak se ndodhen jashtë vendit, nuk e kanë firmosur kërkesën pra të letrën e dorëheqjes së tyre. Mes tyre është deputetja Rudina Hajdari, e cila ndodhet jashtë vendit. Për sa i përket aleatëve të tjerë të Partisë Demokratike, dhe zoti Fatmir Mediu gjithashtu ndodhet jashtë vendit dhe ende nuk e ka firmosur. Ndërkohë, zoti Nart Ndoka në komunikimin që unë kam pasur me të, tha se do ta firmos menjëherë sapo të ketë letrën e dorëzimit të mandatit. Zoti Dashamir Shej, unë e kam kontaktuar, por nuk kam një përgjigje ende prej tij. Për sa i përket Lëvizjes Socialiste për Integrim, mësohet se deputetët e kanë firmosur dorëzimin e mandatit të tyre dhe pak më herë zyra e shtypit e Lëvizjes Socialiste për Integrim shpërndau letrën e dorëheqjes sekretarit të Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonjës Monika Kuremadi. Natyrisht ritheksoj dhe njerë, siç e përmendet e pak më herët Arlind, që zoti Lefter Koka ka vendosur që të jetë
sërish në Kuvendin e Shqipërisë dhe të mos bëjë dorëzimin e mandatit të tij. Por të rikthyer edhe një herë tek mbledhja e Këshillit Kombëtar, zoti Lulzim Basha, pas rreth 25 minuta mbledhje, ju drejtua të pranishmëve të qytetarëve të shumë mbështetësve të Partisë Demokratike me një fjalë nga ku ai tha se kjo është zgjidhja e vetme, zgjidhja që afron Shqipërinë me procesin demokratik dhe në afron sipas tij edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai tha se duhet i hapet rrugë krijimit të një qeverie teknike, ndërsa sigurohej se nga nesër deputetët e Partisë Demokratike do të jenë në protestë qytetarë të thjeshtë. Do të ndjekim një përmbledhje të deklaratave të tij. Vendimin unanim të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të Shqipërisë për djegjen e mandateve parlamentare me efekt të menjëhershëm shqiptare, një orë më parë të marrë në dorë fatet e këtij vendi, sepse ajo do të jetë ora e parë europiane e Shqipërisë. Askush mos mungoj, zonja dhe zotri, qytetarë, demokrat dhe socialist tradhtuar nga rilindja kriminale në protestën e nesërme në orën 10 para Kuvendit të Shqipërisë, i cili një orë më parë do t'i kthehet Shqipërisë dhe shqiptarëve dhe jo krimit dhe korrupsionit. Klementina ka patur dhe një reagim të prezencës së OSBE-s gjatë kësaj kohe. Cili është qëndrimi i tyre? Po Arlind, reagimi i ambasadës së OSBE-s ka ardhur vetëm pak minuta pas se zoti Lulzim Basha kishte mbajtur këtë fjalë që ne sapo ndoqëm përpara mbështetësve të Partisë Demokratike. Ka qenë një reagim i ashpër në fakt i cili pritej që të ishte bërë publik që një ditë më parë, por me sa duket ambasada e OSBE-s vendosi që të shprehet vetëm pas vendimit final që bëri Këshilli Kombëtar pra për të djegur mandatet. Ambasada e OSBE-s thotë se vendimi i deputetëve të opozitës për të tërhequr nga kuvendi minon procesin demokratik legjvënës dhe përbën një heqje dore nga përgjegjësia e tyre për të përfaqësuar qytetarët që i kanë votuar. Gjithashtu, ambasada e OSBE-s thotë se Shqipëria ka bërë një përparim domethënës në 20 vitet e fundit dhe ky përparim, thot ambasada, duhet të vijojë për të mirën e të gjithë qytetarëve shqiptar dhe jo të përmbyset në dobi të një grusti dhënuesish. Megjithatë, pavarësisht thirrjeve të faktorit ndërkombëtar, pavarësisht edhe deklaratës dhe vendimarrjes së sekretarit të Kuvendit për të mos realizuar ditën e nesërme seancën parlamentare, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në fund të fjalës së tij ftoi edhe një herë qytetarët që të vinë në nesër në protestën që Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar do të zhvillojnë përpara Kuvendit të Shqipërisë në orën 10. Ftesa e zotit Lulzim Basha ishte edhe për socialistët të cilët sipas tij janë të zhgënjur nga rilindja. Do të qëndrojmë në linjë me Klementinën, siç e shihni edhe nëpërmjet ekranit, kam në linjë dhe kolegen Marcela Karapanço. Marcela, mirëmbrëma, si e argumentoi Gramoz Ruçi anullimin e seancës nesërme? Që në orët e para të mëngjesit të sotëm, Marlin, duhet të themi se aty CNN u treguai kujdesshëm për të parë mungesën e orës në rendin e ditës Kuvendit për ditën e nesërme, për seancën që do të ishte të njëjtën në orën 10. Orari zyrtar mungonte, ndaj ne përmes burimeve tona arritëm të konfirmojmë përpara zyrtarizimit nga ana e zotit Ruçi të anullimit të seancës. Ne mund të quanim edhe si një lojë, si një lëvizje të radhës që vinte nga ana e mazhorancës për të shfryrë disi situatën, por sa duket zoti Ruçi konfirmoi pikërisht të gjitha informacionet që ne kishim përcjell përgjatë gjithë ditës për shtyrjen e seancës, anullimin e seancës së sotme, duke shprehur keqardhjen e tij zoti Ruçi, sekretari i Kuvendit, si deputet, por edhe si person i cili e ka ndjekur hap pas hapi politikën e këtyre 3 dekadave të fundit, tha se opozita e bashkuar po ndërmerr një vetvrasje politike dhe kjo nuk i bën keq vetëm opozitës në vetvete, por edhe gjithë imazhit të shqiptarëve, kudo ku ata janë e jetojnë, sidomos në këtë periudhë të rëndësishme ku ne presim në qershor vendimin e rëndësishëm për hapjen e negociatave. Zoti Ruçi tha këto fjali teksa komunikoi me gazetarët. E ndjekim. Nuk do të doja kurrë realizimin e skenarit paralajmëruar nga vetë opozita,
sepse jo opozit që vetë vritet politikisht, i bën vendit një dëm shumë të madh. Një skenari i tillë i pa dëgjuar në djelinë time në asnjë rast në historinë e parlamentarizmit është një lloj kamikazleku politik që hedh në erë sigurisht të zotë të punës, por sigurisht dëmton padyshim rënd të erë mjedisin ton, si mundet opozita të kërcënojë parlamentin dhe të organizohet për të dhënuar atë. Ftoj kolegët deputet, antarë dhe gjitha grupe parlamentare, të më mirë kuptojnë në vendimin tim për të mos zhvilluar seancën plenare të datës 21 shkurt pra ditë në ejte në orën 10. Letë na shërbejnë të gjithëve këto ditë për të na ndihmuar të reflektojmë dhe të bëhemi më të matur. Ndërkohë më herët, Marcela, për situatën ka reaguar presidenti i Republikës dhe ambasadori i Bashkimit Evropian Soreka. Çfarë mesazhe është dhënë ata? Teksa doli me një shtrëngim duarsh me liderin demokrat Lulzim Basha nga Selia Blu, zotin Soreka e kemi pyetur si A2 CNN nëse kishte mundësi ta binte zotin Basha për të mos çuar në dorëheqjen e mandateve. Zoti Soreka tha se ka pasur dialog dhe duhet të vijojë dialogu mes palëve politike. Duhet gjetur një zgjidhje, por nesër në protest nuk duhet të ketë dhunë. Ndjeki mesazhin e zotit Soreka. It's always important to share position the EU. Është gjithmonë e rëndësishme që t'i sqarojmë pozicionet tona. Bashkimi Evropian ka qenë shumë i qartë. I shpjeguam kryetarit të Partisë Demokratike pozicionin ton. Është shumë e rëndësishme të ketë dialog. Nesër është një ditë shumë e rëndësishme dhe ne presim që të mos ketë dhunë dhe të ndiqen proceset demokratike. We expect a democratic process to be follow up. Thank you. Ndërkohë ka reaguar edhe presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili përmes një interviste për Deutsche Welle e ka quajtur veprimin e opozitës si një akt ekstrem. Nuk duhet shkuar drejt ekstremeve të tilla, ka thënë zoti Meta, ndërkohë që ka kërkuar nga opozita, por edhe nga mazhoranca të bëjnë dy hapa. E para për opozitën për të tërhequr mbrapsht këtë akt të djegjes së mandateve dhe së dyti për mazhorancën dy hapa për të pasur më shumë negociata dhe tolerancë. Ndjekim deklarimet e zotit Meta. Për shkallëzimi i protestave apo i politikave ndarëse, kom keq konfrontuese, sidomos jashtë institucioneve, është një zhvillim i pa dëshiruar. Vlerësoj se çdo veprim ekstrem nuk i shërben demokracisë, nuk i shërben forcimit të institucioneve dhe nuk i shërben njëkohësisht as integrimit evropian të vendit që është dëshira e çdo qytetari shqiptar. Është shkoa që të kemi një hap mbrapa nga opozita, por mendoj që shkoa dhe të kemi dy hapa pas nga mazhoranca dhe nga qeveria dhe nga kryeministri, të cilët duhet të kuptojnë që në fund fare përgjegjësitë kryesore janë të tyre për qeverisjen e vendit. Qëndrojmë në lidhje me kolegët Marcela Karapanço dhe Klementina Cenkollari, ndërkohë do të sillim në vëmendjen tuaj të nderuar shikues një njoftim zyrtar të policisë së shtetit që pak më herët u shpreh se ka marrë të gjitha masat për të garantuar rendin dhe sigurinë publike, si dhe paprekshmërinë e institucioneve gjatë kohës së zhvillimit të protestës nesër. Nga ana tjetër, policia paralajmëroi se në këtë tubim do të jenë pjesëmarrës persona me natyrë kriminale. Në njoftimin përshtyp shpërndar mediave, policia e shtetit saktëson se nga informacionet e mbledhura nga shërbimet përkatëse të saj, ka të dhëna për nxitje të dhunës dhe organizime me natyrë kriminale. Synohet sipas saj hyrja me forcë në sallën e parlamentit duke ushtruar dhunë mbi personelin që ka detyrimin ligjor të sigurojë mbrojtjen e institucionit themelor të demokracisë për të parandaluar çdo mundësi të tillë, siç shprehet në deklaratë. Policia e shtetit bëhet një apel në radhë të parë për organizatorët që distancohen hapur nga dhuna dhe të bëjnë thirrje për respektimin e ligjit nga çdo protestues. Gjithashtu, policia siguron opinionin publik se forcat e rendit dhe sigurisë janë të gatshme të përgjigjen me forcën e ligjit dhe në proporcionalitet të plot çdo veprimi të paligjshëm
apo akti dhune. Kthehemi tek kolegja Klementina Cenkollari, ndërkohë Klementina, sa i takon agjendës ditës nesërme, pra protestës, ka ndryshime referuar ose krahasuar me të shtunën e kaluar, apo do të jetë pak a shumë siç është njoftuar deri më tani që flasim? Nuk ka mesazhe dhe sinjale të paktën nga burimet pranë opozitës që do të ketë përsëritje të akteve të dhunës Arlind, por asgjë nuk ndryshon në agjendën e opozitës së bashkuar, e cila e ka ftuar qytetarët që të jenë nesër në orën 10 në protestën përpara kuvendit të Shqipërisë, pavarësisht se nuk do të ketë aty seancë plenare. Paralelisht me këtë, Partia Demokratike do të bëjë edhe aktin formal të dorëzimit të mandateve të gjithë listës së kandidatëve aktual, për të gjithë listës së deputetëve aktual dhe atyre kandidat në listat e Partisë Demokratike, pritet që të jetë një përfaqësues ligjor i Partisë Demokratike që të drejtohet të Kuvendit të Shqipërisë gjatë paraditës së nesërme për të bërë dhe aktin formal të dorëzimit të kërkesave për të dorëhequr nga mandati dhe më pas do duhet referuar ligjit që të mbledhet Këshilli i Rregullores dhe mandateve që të konstatoj aktin e dorëheqjes së deputetëve dhe më pas Kuvendi i Shqipërisë ka 30 ditë kohë për t'u drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve bashkalidhur edhe kërkesën për dorëheqjen nga mandati të deputetëve të Partisë Demokratike dhe mëtej edhe të gjithë opozitës së bashkuar. Më lejo Arlind gjithashtu të ndaj edhe një informacion të minutave të fundit që i referohet një deklarante që vjen nga ambasadoria gjermane në vendin tonë, e cila ka pasur dhe një takim gjatë paraditës, sikurse tha dhe kolegja Marcela Karapanço. Në deklaratën e fundit, ambasadoria e Gjermanisë dënon sërish aktet e dhunës në protestën e fundit, dhe ajo thotë se dhuna, sikurse pam të shtunën e kaluar, është e papranueshme. Në këtë kontekst i bëj thirrje të gjithë pjesëmarrësve të japin kontributin e tyre që protestat e ardhshme të zhvillohen në mënyrë paqësore dhe ata që organizojnë protestën mbajnë përgjegjësi që situata të mos përshkallëzohet. Në këtë pikë ndaj të njëjtin qëndrim me presidentin Meta në deklaratat pas bisedës së tij me presidentin e shtetit gjerman. E qartë, ka qenë ky pra edhe qëndrimi ambasadores gjermane pas vendimit Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike për djegjen e mandateve. Unë falenderoj koleget Marcela Karapanço dhe Klementina Cenkollari për informacionet që përcollën në këtë hapësirë. Ndërkohë, policia pritet të ndjekë të njëjtën strategji si në protestën e 16 shkurtit edhe përballë parlamentit. Masat shtesë parashikojnë rrethimin e të gjithë godinës, ndërsa nuk përjashtohet as hedhja e gazit lotësjellës. Mbi 1200 forca policie do blindojnë godinën e parlamentit për protestën e opozitës së bashkuar. I gjithë perimetri do të rrethohet me efektiv, ndërsa lëvizja e automjeteve do të bllokohet në të gjitha rrugët që të çojnë për në parlament. Përgatitja e strukturave ligjzbatuese përfshirë dhe Bashkinë e Kryeqytetit që po bën të mundur pastrimin e të gjithë zonës nga objektet të cilat mund t'i hidhen policisë ka nisur disa ditë më parë, ndërsa strategjia pritet të jetë e njëjtë me atë të kryeministrisë, ku nuk do të mungojë dhe hedhja e gazit lotësjellës. Por për këtë duket se kanë menduar dhe qytetarët, të cilët mësohet se janë pajisur me maska kundra gaz. Veç masave shtesë në hyrje të parlamentit u vendosën kamera me resolucion të lartë për të bërë të mundur identifikimin e atyre protestuesve që mund të çajnë kordonin e policisë. Në protestën e 16 shkurtit, 4 efektiv mbetën të lënduar, por dhe disa protestues nga hedhja e gazit lotësjellës. Ashtu si 28 vite më parë, vendi ndodhet në krizë politike dhe në prag protestash, por a ka ngjashmëri midis 20 shkurtit 1991 kur bashkë me bustin e Enver Hoxhës u rrëzua dhe sistemi me situatën aktuale? Ndjekim kronikën e Elona Gjulmit. Për shumë vite në godinën e Komitetit Qendror u vendosën fatet e shqiptarëve. Ajo shërbeu për të bërë politik edhe pas pluralizmit. Por me sa duket, 28 vite nga rënja e busit e Enver Hoxhës, asgjë nuk ka ndryshuar në mënyrën e politikbërjes në Shqipëri. Konflikti ka qenë pjesë e pandare e politikës shqiptare në 3 dekadat e fundit. Momenti që hapet një procedurë e caktuar, deri jashtë paloka. Se ndryshon gjë në politikën shqiptare? Duhet në pyet zotin. Shoqëria shqiptare ka ecë përpara, institucionet janë standardizuar sipas standardeve të Bashkimit Evropian.
Politika shqiptare është segmenti që ka ngelur më mrapa, instrumentat e luftës politike. Do të kemi sërish protesta 28 vite mbas rrëzimit bustit për rrëzimin e qeverisë. Ato kanë drejtën legjitime të bëjnë protesta. Protesta është demokratike. Para 28 viteve rrëzoi një qeveri. 28 viteve e rrëzoi një qeveri? Kur? Kur rrëzua busti Enver Hoxhës. Aha, po atëherë ishim gjithë bashkë. Lulzim Basha në Facebook thotë se për PD-n çdo ditë do të jetë 20 shkurt, pa shtatore, por me një pushtet për të rrëzuar. Neritan Ceka ishte meluesi i Partisë Demokratike, ishte në shesh kur u rrëzua busti Enver Hoxhës. Të nesërmen, pas zërave për një grup shteti, turma u sul drejt bllokut të udhëheqësve për të rrëzuar institucionet. 28 vite më pas, datat përkojnë, por a ka analogji mes 1991-shit dhe 2019-s? Problemet e demokracisë zgjedhen me votë, nuk zgjedhen me dhunë. Kurse kam idenë që edhe në 21 shkurtin e kaluar, edhe në këtë rast, nisja e njerëzve drejt institucioneve nuk e zgjidh çështjen e lirisë. Një pjesë e nomenklaturës komuniste u ricikluan në politik, madje vazhdojnë ende të qëndrojnë. Po të krahasoj shifrat e implikimit të bashkëpunëtorëve të sigurimit në vitin për shembull 96 ose 2001, kur kanë qenë 2 komisionet e para verifikimit figurave, në partitë politike të asaj kohe ka 12% deri 25% njerëz me rekorde në sigurim. Kurse tashmë ne kemi bërë publike, për shembull në Parlamentin shqiptar vetëm një 2% i implikuar. Edhe biologjia ka bërë vetëm, koha ka bërë vetëm, por natyrisht edhe ekzistenca e një ligji krijimi institucioni verifikues. Në 20 shkurt 1991 në këtë shesh turma rrëzoi bustin e Enver Hoxhës. 28 vite më pas, partitë politike kanë thyer syt prap tek turma për të rrëzuar qeverinë. Nëse do të kemi përsëritje të këtij skenari, mbetet për tu parë. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kërkon që ujdia me Serbinë për normalizimin e marrëdhënieve të arrihet këtë vit, pasi në të kundërt destabilizohet rajoni. Në një konferencë ndërkohë u publikua një raport ku vlerësohet se 30% e qytetarëve në Kosovë mbështesin korrigjimin e kufive. Për presidentin e Kosovës, dialogu me Serbinë është i pashmangshëm. Hashim Thaçi thotë se ka ardhur koha për të lënë pas armiqësinë që ka prodhuar tragjedi në Kosovë. Duke folur në konferencën Zëri i popullit rreth finales së madhe ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, kreu i shtetit kërkon arritjen e ujdisë për normalizimin e marrëdhënieve brenda këtij viti. Që nëse këtë vit nuk do të bëjmë marrëveshje ligjërisht detyruese në mes Kosovës dhe Serbisë, do të hyjmë në një zonë të rrezikshme të këtyre raporteve, që mund të destabilizojnë gjithë rajonin. Gjatë kësaj konference u publikua edhe një raport nga Instituti Kërkimor për Çështje Evropiane dhe të Zhvillimit, në të cilin doli në pas se 30% e qytetarëve të Kosovës mbështesin korrigjimin e kufive me Serbinë në këmbim të njohjes dhe antarësimit në Kombet e Bashkuara. Megjithatë, kundër kësaj ideje, doli më njëherë lideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti. As dëshmorët ndërvarre, po u ngritën, nuk kanë drejt falin tokë Kosovës. Se lërë mo njërës të gjallë. Gjithashtu, raporti tregoi se shumica e qytetarëve të Kosovës mbështesin idenë e bashkimit të Luginës së Preshevës me Kosovën. Do të vijmë të flasim për Kosovën dhe për rajonin. Në studio me mua është bashkuar zëvendës kryeministri i Kosovës, zoti Enver Hoxhaj. Mirë se erdhët, mirëmbrëma, faleminderit që jeni këtu. Mirë. Zoti Hoxhaj, çfarë po ndodh me rajonin? Ka një mungesë, është një trazim normal midis vendeve, ka një mungesë ndaj vëmendjes së duhur që duhet ketë çdo shtet, çdo vend, apo ka një shtim të vëmendjes nga faktorë që duan destabilizimin? Është pagës vështirë të jepet një përgjigje e prerë, po ka lëvizje përpara. Marrëveshja e cila është nënshkruar mes Shkupit dhe Athinës për çështjet e emrit dhe nënshkrimi i protokollit për ambasadorëve të NATO-s nga shtetet anëtare të NATO-s për antarësimin e Maqedonisë, letrat që morë sot kryeministri Zaev nga presidenti Trump, ku marrëveshja prej shihet si model për shtete tjera në rajon, që nuk kupton për Kosovën, për Bosnjën. Gjitha këto flasin që rajoni po lëviz përpara. Nëse kemi parasysh hartën e rajonit, shumica shteteve janë shtetet anëtare të NATO-s, një pjesë e tyre janë shtetet anëtare të BE-s,
po ka disa vende të cilat mund të kërcënohen nga status quo-ja, të qëndrojnë vend, edhe pse në politikë gjërat ose mund lëvizin përpara ose mund të shkojnë mbrapa, nuk qëndron asgjë në politikën e fizikë, nuk qëndron asgjë në vendin e njëjtë, por ka progres. Ka një mesazh të Shteteve të Bashkuara të Amerikës ditët e fundit për njohje reciproke midis Kosovës dhe Serbisë dhe Kosovës. Si e gjykoni pozicionin e Shteteve të Bashkuara në këtë moment? Kjo tregon që Kosova dhe përmbyllja e shtetëndërtimit të Kosovës është shumë lart në agjendën amerikane. Presidenti tha që ka marrë një letër në dhjetorin e vitit kaluar, ndërsa tash në shkurt një letër i është shkruar presidenti përsëri prej presidentit Trump, por çfarë është më rëndësishme është që presidenti Trump një letër të njëjtë ka dërguar edhe në Serbi, ku mesazhi është i qartë që njohja ndërsjellët duhet të jetë pritja e marrëveshjes. Kjo fol për atë që viti 2019 është një vit mund të qëndrohet një vit historik dhe ka një mundësi shumë të madhe për të arritur një marrëveshje historike me Serbinë. Amerikanët janë të interesuar që të ketë një plan kohor, evropianët janë të interesuar që të ketë një plan kohor dhe unë besoj që edhe Kosova është e gatshme që në këtë vit ne ta përmbyllim shtetëndërtimin e Kosovës, që nënkupton njohje të ndërsjellët dhe antarësim të Kosovës në OKB. Por asnjë vit më parë nuk ka pas një vëmendje të tillë amerikane evropiane për një marrëveshje të përhershme të paqes të njohjes ndërsjellët me Serbi. Përmendet dhe vëmendjen evropiane, po pozicionin e Brukselit, si e shihni? Ka një perceptim që negociatat, bisedimet kanë qenë disi më të suksesshme në kohën e baroneshës Ashton, edhe pse apelet pozitive vijojnë tjerë. Mund të thuhet, me që në kohën e zonës Ashton ne kemi arrit shumë marrëveshje, të cilat marrëveshje kanë pas bën më shumë për tema teknike, praktike, ditore, se si të përmirësohet jeta e qytetarëve në të dy vendet, edhe në Kosovë dhe në Serbi. Mandej në prill të 2013 kemi arritur një marrëveshje të parë për normalizimin e raporteve, por ajo se çka dallon këtë dialog është që ne jemi në fazën e fundit të dialogut dhe këtu kryetema dialogut është njohja ndërsjellët. 2011 nuk kemi pasur një pritje të tillë, as 2012, as 2013. Por në 2019 ne jemi të gatshëm që ta nënshkruajmë një marrëveshje vetëm nëse ajo marrëveshje nënkupton njohje të ndërsjellët në antarësim të Kosovës në OKB, dhe ky nuk është fjalori im politik, këto janë qëllimet politike të cilat edhe zonja Mogherini në takimin e fundit që kishëm në Bruksel si anëtare delegacionit shtetëror për të negociuar me Serbinë. Këto janë pritjet politike që ka dhe Brukseli. Zoti Hoxha, a duhet hiqet tarifa doganore 100% për mallrat serbe nga qeveria e Radinaj? Unë kam qenë iniciuesi i idesë. Vendimi është marrë në qeveri, por unë kam qenë iniciuesi në idesë, kam hërtuar një koncept vitin e kaluar. Në një kohë kur Serbia bënte agresion diplomatik mbi Kosovën, bënte kampanjë fushat që të tërhiqet njohjet Kosovës, kam qenë gjatë ministri i jashtëm i Kosovës për 7 vite, kam lubuar në shumë vende dhe për mua ka qenë e papranueshme që do të vazhdon kjo sjellje e Serbisë. Po, Serbia ka ndikuar edhe në shumë themi në aspiratat të Kosovës, paktën në organizma ndërkombëtare. Bëhet dhe një kërkesë tashmë për heqjen e tarifës, po për Serbinë ka një kusht, sepse shumë ndërkombëtarë janë drejtuar Kosovës për të thënë këtë gjë. Qëndrimi i partnerëve tanë është ky. Ata kërkojnë për anës tonë që të ketë zotim që mund ta pezullojmë taksën dhe të njëjtën kohë kërkojnë nga ne që të marrin mbështetje që Kosova mund të përfiton për një procesi të tillë. Dhe ne mendojmë që mund të dhe duhet të pezullohet taksa, po të kemë një politikë të kurzimit në raport me Serbinë. Kur ne kemi vendosur taksën, qëllimi kryesor ka qenë që ta lëndojmë Serbinë ekonomikisht. Në situatat e shtetit vogla si Kosova, çdo herë ti e përdor sovranitetin tënd brendshëm, nëse dikush ta lëndon sovranitetin e jashtëm që të godet, që të balancon. Por tash kemi një situatë që taksa ka filluar ta reduktoj komplet dialogun vetëm në taksë dhe mbi gjitha raportet tona me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe me Bashkimin Evropian kanë filluar të reduktohen në taksë. Konkretisht kjo bën kur takohesh me një delegacion amerikan do të fol një orë për taksën. Prandaj edhe është më së udhës që ta marrë një vendim përbashkët, por vendimin se cilat do t'i marrë në qeveritë të Kosovës, por është fjala vetëm për pezullim të përkohshëm, me qëllim që t'i japim një shans
dialogut, unë mendoj që dialogu mund dhe duhet të përfundon me njohje të ndërsjellë, dhe kjo është objektiv strategjik i Kosovës. Taksa ka qenë reagimi jonë, nuk është politika jonë. Politika jonë në raport me Serbinë është dialogu. Një temë tjetër e nxehtë në Prishtinë edhe në Tiranë, besoj ju e keni ndjekur hapësirën mediatike, është mundësia e prekjes së territorit. E besoni zotin Thaçi kur thotë që territori nuk preket, por Kosova do të përfitojë më shumë territor? Ka shumë amendësime, po realisht çfarë është në tryezë? Çfarë është në tryezë është për anës tonë një platformë të cilën ne kemi hartuar si delegacion shtetëror i Kosovës, të cilën na ka miratuar edhe presidenti Thaçi, edhe kryetari i Kuvendit, edhe kryeministri Haradinaj, dhe kjo platformë do të prezantohet në Kuvendin e Kosovës javën e ardhshme. Aty ofrohet qartësi që realisht territori i Kosovës është i pacenueshëm dhe kufjet e Kosovës janë të paprekshëm. Do thotë ne synojmë që ta përmbyllim shtendërtimin e Kosovës, të asaj Kosovë të cilën e kemi shpallë në 2008 si shtet sovran dhe të pavarur. Dhe kjo është pozicioni jonë. Unë mendoj që ne duhet ta kemi një pozicion të përbashkët. Dhe po ashtu duam që të ketë edhe një qartësi të partnerëve tanë në një proces të tillë. Ndërkohë, Gjermania, për të njëjtën temë flas, ka një qëndrim të palëkundur që nuk duhet të preken kufit. Unë mendoj që ne duhet të bëjmë të pamundrën që të arrijmë një marrëveshje të njohjes ndërsjellët me Serbinë dhe një marrëveshje paqe. Ne mund të flasim për cilësinë e marrëveshjes kur e kemi marrëveshjen në tavolinë. Nuk mund të flasim tash se si do duket marrëveshja. Por ajo se çfarë duam të arrijmë është që të ketë një unitet të brendshëm politik mes forcave politike në Kosovë, sikur se të ketë edhe një unitet perëndimor për Kosovën, me që uniteti i brendshëm dhe uniteti perëndimor e ka sjellë Kosovën këtu ku jemi, së bashku me mbështetjen e Shqipërisë. Ndërsa zbatimi i marrëveshjes mund të jetë më problem, se marrëveshja do duhej të bëhet marrëveshje përhershme atëherë kur ne aplikojmë dhe antarësohemi në Këshillit të Sigurimit, dhe këtu e kemi parasysh rolin destruktiv që mund ta ketë Rusia apo Kina. Prandaj në një situatë në cilën është Kosova, kërkohet realisht unitet i brendshëm i jonë dhe unitet i partnerëve tanë perëndimor të cilët nuk vënë në pikpyetje as jashtësinë e Kosovës. Për këtë pak më herët, por pyetja e fundit përpara se të ndajemi bashkë është si e parashikoni 2019-ën? A mund të jetë mbyllja e të gjithë këtyre proceseve? 2019 është një vit i mundësisë të madhe për marrëveshje. Do të thotë, unë i besoj dialogut dhe ne si elitë politike besojmë edhe dialogut edhe procesit dhe punojmë që të vim në një fazë finale të dialogut, ta shohim rezultatin në letër. Dhe natyrisht qëllimi jonë është që ta përmbyllim shtendërtimin. Shtendërtimi jonë përmbyllet kur ne e kemi flamurin në OKB dhe karrikën në OKB si shtet antar, si çdo shtet tjetër në botë, kur bëhemi pjesë e sistemit ndërkombëtar. Kjo është sfida cilën e kemi. Por kjo nuk do të thotë që ne do të pranojmë marrëveshje të keqe, me që unë sa po them që patjetër duhet ndihmë kundër interesave të qytetarëve ose shtetit. Absolutisht jo. Do të thotë ne do ta pranojmë një marrëveshje e cila vetëm mund ta përmbyll, avancon pozitën tonë. Jo diçka më pak se sa është shteti i Kosovës aktualisht. Shtetet kanë nevojë që të jenë pjesë e sistemit ndërkombëtar. Ne duam që të antarësohemi në sistemin ndërkombëtar, por shtetet ekzistojnë edhe nëse nuk janë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Prandaj do të shohim se cila mund të jetë e mira e madhe që marrmi dhe çfarë mund të ketë mundësi që të eliminojmë rreziqet e mundshme në proces. Unë ju falenderoj për pranimin tuaj në studion e A2-sën. Faleminderit. Këtë vit provimet e maturës shtetërore do të jenë ndryshe. Me kurikulën e re maturantët do të kenë vetëm 4 provime, por më shumë pyetje. Testet do të jenë më të thelluara dhe të shkallëzuara sipas niveleve të nxënësve. Degët më të preferuara ndërkohë të maturantëve nëpër universitete janë ato të shkencave sociale. Pas 13 vjetësh ndryshon matura shtetërore. Të qershor 36.000 maturantë do të japin më pak provime, por do të kenë më shumë pyetje në testet e 4 lëndëve. Drejtoresha e shërbimeve arsimore Rezana Vrapi tregon se si ka ndryshuar me kurikulën e re struktura e provimeve. Testi do të jetë tashmë jo më me 50 pikë, por me 60 pikë. Do të ketë më shumë pyetje për arsye sepse shtohen 10 pikë në test.
Një pjesë e madhe e këtyre pikëve do të lidhen me pyetje me alternativa, të cilat tashmë dihet që duan një kohë të shkurtër. Testi do të strukturohet nga ana jonë në nivele. Është detyra jonë që të diferencojmë nivelet e maturantëve në provim. Pra, nxënësi i 10-ës duhet marrë 10 dhe nxënësit e niveleve tjera duhet marrin atë notë që ju takon. Të vit maturantët kanë bërë më herët zgjedhjen e lëndëve që orientojnë drejt shkollave të larta. Shkencat kompjuterike kam zgjedhur fizikën. Mendoj që fizika është një lëndë që nuk është, domethënë ka vështirësitë e veta, por që Je më shumë i orientuar nga inxhinierit? Po. Në shkencoret. Do të provim zgjedhje fizikën. Synoni mjekësit apo inxhinierit? Jo, unë synoj arkitekturën ose dizajnin. Për mua kam shumë rëndësi kreativiteti se sa këto notat që do marrim këtu. Sipas shifrave, pjesa më e madhe e maturantëve të vit kanë zgjedhur degët e shkencave sociale, të ndjekura nga mjekësia dhe ekonomia. Ndryshe nga vitet e kaluara, ata nuk kanë më detyrim dy lëndë, por kanë vetëm një, dhe ky është një nga ndryshimet sërish të kësaj mature. Numrin më të madh në fakt e ka psikologjia dhe filozofia. Janë dy lëndë, një test në fakt, dhe do të jenë rreth 10.000 maturantë, mbase diçka më tepër, që e kanë zgjedhur këtë test, mbas grupi i dytë i takon biologjisë, mbi 6.000 maturantë, dhe më pas ekonomia. Krahas provimeve qershori si vjetshëm, është edhe periudhë zgjedhjesh. Autoritetet arsimore thonë se votimet nuk do të cënojnë procesin. Provimi i fundit mbyllet 6 ditë para zgjedhjeve të 30 qershorit. Një ditë para skadimit afatit aplikimeve për spakun, drejtuesja e krimeve të rënda Donika Prela dorëzoi formularin e saj për konkurim. Prela kaloi vetingun në KPK, por nuk dihet nëse komisioneri publik do ta delegojë për jetim dosjen e saj në komisionin e posaçëm të apelimit. Prela drejton prej një viti prokurorinë e krimeve të rënda. Nesër ndërkohë është afati i fundit për aplikime për të bërë pjesë e spakut. Deri tani kanë aplikuar atje 21 prokuror. Struktura e posaçme, kujtojmë, kundër korrupsionit dhe krimit, do të ketë në trupën e saj 15 antar. Ish ministri i drejtësisë Ylli Manjani dëshmoi në prokurorinë e Tiranës në lidhje me dosjen e abuzimit me tenderat në këtë institucion në kohën kur ai ishte ministër. Pak ditë më parë, gjykata vendosi masat e sigurisë për 11 zyrtarë të Ministrisë së Drejtësisë të marrë pa ndehur pas dyshimeve për abuzime me 5 tendera të dhënë në periudhën 2016-2017. I kontaktuar nga A2CNN, Manjani nuk pranoi të prononcohet mbi këtë fakt, duke deklaruar se ai prej kohësh është një njeri i lirë dhe ka jetën e tij private. Sipas tij, ky lajm nuk është me interes publik. Bashkë me Manjanin, si person që ka dienim mbi faktin, është edhe ish ministri Petrit Vasili, për të cilin pritet që prokuroria të lëshojë thirrjen për ta pyetur mbi këtë hetim. Në cilësinë e personit në hetim, deputeti demokrat Ervin Saliani ka dorëzuar në gjykatën e krimeve të rënda ankimimin e vendimit për zgjatjen e hetimeve për çështjen Babalia të kërkuar nga prokuroria. Teksa gjyqtari pritet të japë vendimin të hënën, deputeti demokrat akuzoi prokurorinë se ndaj tij po bën një hetim politik. Ana ime ka vetëm një merak për zbatueshmërinë e ligjit edhe për nxjerrjen para përgjegjësisë personave që merren me trafik droge. Nuk e di se çka ka kjo çështje që mund të jetë për 9 muaj dhe për të thënë edhe për të qenë edhe korrekt në fakt që gazetari që denoncon Jedmir Oldashi është ende në hetim, ndërkohë që për afatet e hetimit për Sajmir Tahirin që akuzohet për trafik droge janë mbyllur. Prokuroria nuk ka arsyetuar asnjë veprim që do kryej, po ashtu edhe sot në seancë nuk kishin asnjë ide në lidhje me veprimet që do kryeshin. Thjesht kërkojnë që të zvarrisin procesin, duke ripyetur disa herë po të jeti person hetim që është Fredi Alizoti, që siç e ka treguar deri tani ka ditur shumë mirë që në çdo rast vetëm ndryshon deklaratat. Flasim për zhvillimet nga bota tani. Presidenti rus Vladimir Putin kërcënoi drejt për drejt Shtetet e Bashkuara, duke thënë se mund t'i sulmojnë nëse dërgojnë raketa bërthamore në Europë. Shefi i Kremlinit shtoi se do të vijojë puna për ndërtimin e armëve të reja. Rusia do t'i kundërpërgjigjet çdo dërgim i armësh bërthamore me rreze të mesme në Europë, duke shënjestruar jo vetëm vendet ku ato raketa do të stacionohen, por edhe vetë Shtetet e Bashkuara. Kërcënimi është bërë nga vetë presidenti Vladimir Putin në adresimin e tij të përvitshëm në parlament për gjendjen e shtetit. Putin thotë se Rusia nuk kërkon konfrontim, por do të zhvillojë armë për vetëmbrojtje.
Rusia do të jetë e detyruar të krijojë dhe të zhvillojë armë që mund të përdoren jo vetëm ndaj atyre territoreve që na dërgojnë kërcënime direkte, por edhe ndaj atyre territoreve ku janë të vendosura qendrat vendimmarrëse që përdorin sisteme raketore, të cilat na kërcënojnë. Putin kritikon Shtetet e Bashkuara për braktisjen e traktatit për forca bërthamore me rreze të mesme, që në fakt duket edhe si një sulm ndaj politikave të presidentit Donald Trump. Duket sikur partnerët tanë nuk e shikojnë se si dhe me çfarë ritmi po ndryshon bota dhe në çfarë drejtimi po shkon. Ata vazhdojnë me politikat e tyre destruktive dhe dukshëm të gabuara. Nuk përkon as me interesin e vetë Shteteve të Bashkuara. Ndër të tjera, shefi i Kremlinit zbuloi edhe përforcimet e reja në mbrojtje, duke prezantuar disa nëndetëse. Gjithashtu tha se vijon puna për ndërtimin e armëve të reja. Rikthehet moti i keq me rreshje të dendura dëbore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një stuhi e re dimërore ka prekur shtetet qendrore dhe bregun lindor duke shkaktuar probleme të shumta atje. Autoritetet amerikane kanë mbyllur zyrat federale dhe shkolla të shumta. Shërbimi kombëtar i motit atje paralajmëron drejtuesit e automjeteve që të tregojnë kujdes të shtuar gjatë udhëtimeve pasi stuhia ka përkeqësuar kushtet e rrugëve. Ndërkohë qindra fluturime janë shtyrë apo anulluar në aeroportet kryesore në Washington, Philadelphia dhe Chicago. Shërbimi kombëtar i motit njofton se kjo situatë mund të vazhdojë për disa ditë. Në Florida të Shteteve të Bashkuara është vandalizuar statuja e puthjes ikonike nga aktivistët e lëvizjes Me Too. Ngjarja ndodhi vetëm një ditë pasi personazhi që gjendej në imazhin historik ndroi jetë. Menjëherë autoritetet pastruan statujën të ngjyrosur me bojë të kuqe, ku ishte shkruar Me Too. Kjo lëvizje ndërkohë lëbon kundër abuzimit të grave në vendet e punës. Ndërkohë statuja është omazh ndaj fotografisë ikonike të shkrepur në sheshin Times Square gjatë celebrimit të dorëzimit të Japonisë në luftën e dytë botërore në vitin 1945. Mirë, tani do të mësojmë nga Tanja Porja se si do të jetë moti në vijim. Mirëmbrëma të nderuar shikues të A2 CNN, jemi sërish së bashku me kushtet e motit për ditën e nesërme. Do të vijojnë kthjellime dhe vranësirat kalimtare gjatë ditës së nesërme, kryesisht gjatë mëngjesit, por edhe orëve të mbrëmjes, ndërkohë në orët e ditës do të ketë kthjellime më të shpeshta. Gjatë orëve të natës, sërish priten vranësira të shpeshta në të gjithë territorin shqiptar, më të dukshme vranësirat në veri dhe zonat veri lindore të Shqipërisë. Temperaturat për ditën e nesërme do të ulen lehtë në mëngjes, por edhe në orët e mesditës, duke luhatur vlerat minimale dhe maksimale, nga -3, -4 vlera më e ulët në verilindje dhe juglindje, deri në 15 apo 16 gradë Celsius, maksimum ky në zonat e ultërsirës perëndimore të Shqipërisë. Ndërkohë Europa gjatë ditës së nesërme paraqitet në veri dhe në verilindje të saj, me rreshje të pakta lokalisht deri mesatare në zonën e Balltikut. Ndërkohë do të mbetet në kushtet e motit të kthjellët Europa perëndimore, pjesa më e madhe e qendrës së kontinentit, si edhe jugu i kontinentit. Fusha termike në Europë për ditën e nesërme sjell një rënje të ndjeshme në veri dhe verilindje. Rënja do të vijojë gjatë fundjavës edhe në zonat qendrore, madje duke zbritur deri në juglindje të kontinentit. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në lidhje me kushtet e motit për ditën e nesërme në Shqipëri dhe në kontinentin evropian. Bashkë mirupafshim. Shohim edhe një herë bashkë titujt kryesor të ditarit të mbrëmjes. Opozita është e vendosur në aksionin e saj radikal për djegjen e mandateve. Vendimi është marrë në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Kreu i Parlamentit Gramoz Ruçi deklaroi anullimin e seancës kuvendit nesër. Policia komunikon masa të rrepta për të njëjtën. 28 vite më parë binte busti diktatorit duke i dhënë fund regjimit komunist në vend, sot vendi ndodhet në një tjetër krizë politike. Opozita bën thirrje për ndryshim pushteti. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi kërkon që marrëveshja e pajtimit me Serbinë të arrihet brenda këtij viti, pasi në të kundër do të destabilizohet rajoni. Një sondazh i fundit tregoi se 30% e qytetarëve të Kosovës janë pro korrigjimit kufijve. Rusia shpërson retorikën ndaj Shteteve të Bashkuara dhe nxit garën për armët. Vladimir Putin kërcënoi drejt për drejt Washingtonin: nëse dërgoni raketa bërthamore me rreze të mesme veprimin e Europë, do ju sulmojmë.
Dhe me këto informacione ne kemi mbritur në fund të ditarit orës 19 këtu në A2 CNN dhe përpara se të ndajemi ju kujtoj të klikoni faqen tonë të internetit a2cnn.com ku do të gjeni zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë natë me një.